Mirëdita. Dy lubit dhe Ramaduro në mes. Pas skandalit të vjedhjes së 50 milion eurove të takspaguesve shqiptar në tendrin e tunelit të Llogaras nga Ramaduro dhe Lubi Balluku, plas skandali tjetër i vjedhjes së miliona eurove të takspaguesve shqiptar dhe europian me kampusin e Kolegjit Europian në Tiranë dhe me bursat e studentëve të përcaktuara nga Lubi Mogherini dhe Ramaduro, kreu i narkoshtetit të parë dhe të vetëm në Europë. E përbashkëta e këtyre dy skandaleve të përmasave ndërkombëtare është se në të dyja del protagonist kryesor Edi Rama, njëheras kryeministri më i korruptuar i Europës. Me një marrëveshje të fshehtë me qeverinë shqiptare që nuk është publikuar sepse është korruptive, është vendosur të ndërtohet me 17 milion euro të takspaguesve shqiptar kampusi i Kolegjit Bryzh, duke marrë pikërisht për këtë qëllim trullin e parashikuar për ndërtimin e kampusit të studentëve të Universitetit të Tiranës, për të cilin ekzistonte edhe projekti i kampusit. Po kështu, për të vazhduar vjedhjen e parave, Federica Mogherini dhe Ramaduro me vlerësimet e tyre kanë fryrë për interesa korruptive koston e jetesës për studentët e Kolegjit Europian në Tiranë dhe kanë caktuar si bursë shumën 27.000 euro kundrejt 29.000 euro që është kjo shumë për studentët që studojnë në Belgjik në Kolegjin e Bryzhit. Ndërkohë, që rroga mesatare në Shqipëri është 5 herë më e ulët se rroga mesatare në Mbretërinë e Belgjikës. Përveç këtyre, me një marrëveshje sekrete që në kundërshtim me ligjin nuk u bë publike, nuk u publikua, kur është ndryshuar duket edhe destinacioni i piramidës, e cila me një shumë prej 16 milion euro u rikonstruktuar për të funksionuar si qendre teknologjisë së lartë për të rinjt shqiptar, por sipas njoftimeve të mediave del se ja është dhënë Kolegjit Europian në Tiranë në përdorim apo në pronësi, këtë askush nuk e din. Megjithatë, fal ndërhyrjes së fuqishme të prokurorisë publike europiane dhe Olaf, qëndrimi ligjor ndaj Lubi Ballukut dhe Lubi Mogherinit është i ndryshëm, nuk është i njëjtë. Në Bruksel, Prokuria Publike e Bashkimit Evropiane dhe Prokuria Belge arrestuan Federica Mogherinin dhe bashkëpunëtorët e saj, mbasi atyre ju hoq imuniteti në përputhje me ligjin nga autoritetet kompetente të Bashkimit Evropian. Drejtësia nuk u pengua, kurse në Shqipëri, pas kërcënimit direkt nga Ramaduro, i prokurorit të dosjes Balluku, ai në vend të arrestimit kërkoi pezullimin nga detyra të Lubi Ballukut. Dallimi në këtë skandal thellohet edhe më shumë, sepse në një rast unik në historinë e botës, kryeministri i Shqipërisë shndroi kryeministrinë në zyrën e avokatisë të korruptuarës Balluku
për shkak të implikimit të tij direkt, si që faktojnë me dhjetra mesazhe në dosjen Balluku që ai ka dërguar vet Lubis dhe Erviz Berberit për tenderin e tunelit të Llogaras. Rama vet paditi në gjykatë kushtetuese në emër të qeverisë vendimin e gjykatës speciale për pezullimin e Ballukut me pretendimin absurd se është vendim antikushtetues që nuk ka ndodhur kurrë në Europë apo në botë. Edi Rama ndërmori këtë akt të pashemullt pas kërcënimeve që mori vetë direkt nga Lubia në takimin shtatorsh në kryeministri, në të cilin ajo përmendi urdhrat me mesazhe që Rama i kishte dërguar edhe Berberit për të shpallë fitues tenderin e tunelit të Llogaras, për tenderin e tunelit të Llogaras kompaninë turke me ofertë 190 milion euro dhe jo kompaninë me ofertë 140 milion euro, e cila në fakt e ndërtoi tunelin, sepse po me porosi trams, u zgjodh si nën kontraktore në kundërshtim me ligjin nga kompania fituese e tenderit. Tani, jashtë out of record. Ka pas një skenë që u deu rrëfej sot në takimin shtatorsh. Rama ka thirrë për dëshmitar Uluziu. Tek diskutonin, më fani, po e përfundoj këtë dhe pastaj që të mos e ndërpresim për efektet të qytetarëve. Kështu pra, në rastin e Lubi Ballukut, Rama denonson pezullimin e saj nga gjykata speciale si antikushtetues, anti-europian dhe në mbrojtjes të saj i atribon Komisionit Venecias opinione që ai kur nuk i ka dhënë. Miq, dosja Rama Mogherini duket se është shumë më e rëndë se dosja e Bryzhit, e Kolegjit Evropian në Bryzh. Ndaj dhe duke shprehur vlerësimin tim më të lartë për prokurorinë publike europiane, Olafin dhe prokurorinë e mbretërisë së Belgjikës, ju bëj thirrje këtyre institucioneve të hetojnë marrëveshjen e fshehtë Rama Mogherini për ndërtimin e kampusit të Kolegjit Evropian në Tiranë. Ju bëj thirrje të hetojnë të gjitha emailët, SMS-t që Rama ka shkëmbyer me Federica Mogherinin për këtë çështje dhe në veçanti të hetojnë komunikimet e tyre me telefonata të koduar Sky ICC, Matrix, të cilat është vërtetuar se Edi Rama i ka përdor në raste të tjera të korrupsionit ndërkombëtar, siç është rasti Mek Gonigal. Shqiptarët do të vlerësonin me mirënjohje hetimin e lobingut që Federica Mogherini ka bërë për Edi Ramën për sukseset e tij imagjinare, mbulimin e megaskandaleve të tij në Bruksel dhe në veçanti angazhimin e saj kundër opozitës shqiptare. Ju bëj thirrje këtyre organeve të hetojnë aferat korruptive të Edi Ramës dhe ministrave të tij, me dyshen Mogherini Vlahutin në blerjen e vilës rezidencës ambasadorit Bashkimit Evropian me çmim 2-3 herë më të lartë se tregu, të hetojnë abuzimet e mëdha të Edi Ramës dhe qeveritarëve të tij me fondet e takspaguesve evropian për bujqësinë, energjinë, mjedisin, të denoncuara të gjitha këto një lloj si kampusi i Kolegjit në Tiranë nga opozita në interesin më të mirë kjo të takspaguesve evropian, por dhe të qytetarëve shqiptar
që duhet ishin përfitues të këtyre fondeve që vidhen nga kleptokratët e Tiranës. Opozita shqiptare, që ka si mision integrim në vendin Bashkimin Evropian, është e gatshme të kontribojë në zbardhjen e këtyre abuzimeve korruptive nga qeveria e Tiranës. Faleminderit. Tani para se të merrni ju fjalën, unë do të tregoj këtë skenë. Skenë e papërsëritshme. Meqense se Rama i thoshte se s'më lejon ligji ta bëj këtë, ta çoj në gjykatë kushtetuese, bien të dy dakord të thrasin për të urt Uluziu. Kjo është e vërteta. Dhe Uluziu, siç e dini, kontrolloi kamerat tuaja, pas një farko shkoi dhe u fut në takim. Uluziu natyrisht mbajti anën e Ramës. Çfarë i tha Lubia? Më shif pak në sy njërë, ti mu tha. Uluziu më shif pak në drejtën sy. E Meku, e Qepi. Kaq, kjo skenë, muret nuk kanë vetëm vesh, muret kanë dhe sy. Kanë dhe sy, kaq. I hapur për çdo pyetje. Vetëm se duhet ikë sa më shpejt, po pyetje do përgjigje. Po. Zoti Berisha, kam vetëm një pyetje. Me sa duket, nuk ka konsensus për emrin e avokatit popullit. Partia Socialiste ka refuzuar skemën apo propozimin e Partisë Demokratike për ta zgjedhur emrin me konsensus. Dhe në votim do të hidhen në seancë plenare javën e ardhshme gjithë emrat e mbështetur nga opozita. Pyetja ime është, një nga emrat e mbështetur me firma nga Partia Demokratike është edhe Endrit Shabani. Ju do e votonit? Partia Demokratike ka vendosur të mbështesë kandidaturat të saj, që ajo beson se e përmbushin më mirë këtë funksion. Pra, firmat mund t'jenë dhanë, por ne mbështesim vetëm disa kandidatura, i kemi të përsaktuara, dhe grupi parlamentar do i mësoj sot, të cilat nga ne besojmë se e kryejnë më mirat detyrë. Zoti Berisha, kam 3 pyetje. Ditën e ndjeshme nisët foltore në takimeve me qytetarët, nga ku thatë se nuk do të pranoni më të shkoni në zgjedhje me listat të mbyllura. A pranuat ju dje de facto që listat të mbyllura të Partisë Demokratike nuk ishin domosdoshmërisht më të mirat? Absolutisht nuk ishin kur më të mirat. Pa diskutim. Po ky sistem u imponua nga Edi Rama. Sistemi është deformuar në palës në vitin 2021 nga Edi Rama. S'ka dyshim tjetër. Ditën e sotme, krahas foltore suaj, do të nisë edhe një tjetër foltore. Është ajo e Ervin Saliani që do të nisë nga Durrësi takime me demokratët. A i drueni ju një revolte të brendshme, një tjetër revolte të brendshme që mund të nisë nga zoti Saliani, zoti Berisha? Asnjë aktivitet jashtë forumeve të PD-s nuk mund të ketë ndikimin më të vogël në PD. Çdo aktivitet jashtë forumeve të PD-s është strikt privat, pa asnjë lidhje me Partinë Demokratike. Partia Demokratike është parti me statut, me institucione, me forume. Partia Demokratike ka dhe do të ketë, ka filluar mbledhjen e forume, ka filluar debatin, dhe do të jetë debati hapur për cilin do antar dhe drejtues. Çdo person tjetër që për qëllime private, personale, organizon takime, i ka ato totalisht në interes të vetin dhe nuk kanë pa asnjë lidhje me partinë. Ndërkohë pyetja. Ky rregull është për çdo forcë politike në botë. Ndërkohë pyetja e tretë, disa ditë më parë ju u thirrët në SPAK për të dëshmuar lidhur me 21 janarin. Gazetarët e tjerë ju pyetën për shumë gjëra, po themi, u pyetën qoftë për rolin tuaj, nëse kishit urdhëruar ju apo jo
po themi Gardën e Republikës apo qofte edhe zhdukjen e serverave, por në kuadër të hetimeve të 21 janarit, një dokument që ka mbetur mbase pa i dhënë përgjigje është edhe korrigjimi i një regjistri të Gardës së Republikës, ku shkruaj se të ngrihet helikopteri për të hedhur lëndë homogjene dhe më pas është ndryshuar në lëndë lakmin homogjene. E ngritur aso kohë në fakt në parlament në mos gaboj në 2015 edhe nga ish ministri Sajmir Tahiri. Ju, zoti Berisha, jeni pyetur nga SPAK edhe për këtë çështje? Tani, se që ngrin dhe se që trillon Sajmir Tahiri apo tjetër kush, unë nuk di. Kryeministri, pyetet, kryeministri nuk ka asnjë lidhje me asnjë regjistër. Kryetari i qeverisë nuk ka lidhje me asnjë regjistër të asnjë institucioni. Ai pyetja është krejt e kotë. Po, a jeni pyetur nga SPAK? Edhe një herë, s'mund të pyetet. Nuk mund të pyetesh se kryetari i qeverisë, kryeministri, nuk ka lidhje me asnjë regjistër të asnjë institucioni. Kishe 3 apo 2? Mirë, vazhdo Osman. Zoti Berisha, deklaruat pak më herët se çdo aktivitet i cili bëhet jashtë forumeve të Partisë Demokratike është privat. Absolutisht. Strikt. Strikt A do të privat. marrë masa Partia Demokratike që ju drejtoni në raport me njerëzit demokratët, antar të strukturave apo eksponent pra të rëndësishëm kësaj force politike që bëjnë këto veprime që ju i cilësoni private? Këto janë vërtetërisht krejtësisht private, nuk kanë asnjë lidhje me Partinë Demokratike. Pra do i përjashtoni apo do merrni masa? Jo, e them edhe një herë. Janë në funksion të këtij apo atij interesi, kjo mbetet për tu pa. Por Partia Demokratike ka forumet e saj demokratike, nga kryesia, Këshilli Kombëtar tek seksioni, që të gjitha do mblidhen dhe kanë filluar të mblidhen dhe do mblidhen për të bërë diskutim, analizën e punës. Por, aktualisht Partia Demokratike ka 2 objektiva kryesore. Spari, po merret çdo ditë dhe po denancon mega aferën korruptive të pashembullt të tunelit Llogaras dhe avokati që Edi Rama blokimin që po i bën po përpiqet i bëj drejtësisë Edi Rama duke bërë avokatin e Lubi Ballukut. Kjo, së dyti, po merret me analizën e punës saj pas mbylljes së vlerësimit ndërkombëtar damkosjes së zgjedhjeve. Ju duhet ta dini që dje në Kongresin e Shteteve të Bashkuara dëshmitar të thirrur nga Kongresi për dëshmi kanë bërë deklarata në të cilat kanë kërkuar autoritetë qeverisë Shteteve të Bashkuara, kanë njoftuar, kanë denoncuar persekutimin e opozicës dhe sulmin ndaj pluralizmit politik, farsën zgjedhore dhe lidhjet me krimin. Pra Partia Demokratike është edhe në një analizë të vetë të brendshme, edhe në betejë kundër Edi Ramës për vjedhjet dhe abuzimet e tij. Nuk mund të ketë, ne kemi forume. Kush del jashtë forumeve, del, nuk i përfill forumet, është puna e tij, është zgjedhja e tij. Një gjë do të them, Osman, se ti merresh edhe me historinë. Po të shkosh në vitin 90, të lexosh një intervistë time në gazetës Drita, do të gjesh aty se për Sali Berishën thelbi i lirisë është zgjedhja. Në fakt, ky nuk jam original, ky është nocioni ekzistencialistëve për lirinë, por nocioni që unë kam përzgjedhur dhe kam mbështetur më shumë për lirinë.
Kështu që çdo njeri bën zgjedhjen e vet. Zoti Berisha, Bekim Bici, Ora News. Duke patur parasysh hetimet ndaj rastit Mogherini, por edhe diskutimet për ndikimin e aktorëve ndërkombëtar apo europian në politikën e brendshme shqiptare, si mendoni dhe a keni një qëndrim lidhur me ndikimet që mund të ketë aktorët europian apo një farforme diplomacia europiane në politikat e brendshme të Shqipërisë apo në proceset e brendshme politike shqiptare? Tani, unë jam njeriu që kam folë me hapur dhe flas me hapur. Spari duhet të dalloj një gjë, do të them një gjë këtu. Që këto absolutisht nuk lëkundej kur besimin ton tek Bashkimi Evropian dhe institucionet e tij. Jo. Përkundazi, urroku, ato janë. Ato veprojnë. Ata se mbrojtën, i hoqën imunitetit, ish përfaqësues politikës jashtme të Bashkimit Evropian. Nuk shkoi kush në ndonjë gjykat që ta mbroj, siç bën Edi Rama. Por Romana Vlahutin është fare e njohur. Raportet që çonte e mirë nga Edi Rama. Është fare e njohur. Imponimi që u bëhet diplomatëve të paraqesin raporte që shoqërosin situatën në Shqipëri. Janë të njohura këto. Po unë kam prandaj kërkova hetim në këtij lobimi. Se ajo ka lobuar fuqishëm për Edi Ramën. A është vetëm ajo? Jo, nuk është vetëm ajo. Mund të ketë dhe tjerë, por përsëri e vërteta vonon, por nuk harron. E vërteta do të dalë. Urdhë, cili është Edi Rama sot? Thirrë, ftohet për të dhënë leksion në liderëve të ri, njeriu më i korruptuar në Europë, i shembull i korrupsionit ndërkombëtar. Në rastin Mogherini, në rastin McGonigall e të tjerë. Tani, imagjinon ti se çfarë do thotë të ftosh një figurë të nxirë të tillë për të dhënë moral liderëve të ri në këto janë, por kjo botë është e hapur. Zoti Berisha, nisë së dje turin e foltoreve nga njësia nëmër 9 në kryeqytet. Si do të jenë këto foltore? Do të jenë intensive, do të jenë të përditshme dhe çfarë pritet me aksionin e Partisë Demokratike në vijim? Të përditshme nuk mund të jenë, por do jenë në të gjithë territorin e Shqipërisë. Jemi në atë situatë që krahas analizë që do bëhet, do ketë dhe foltore në të gjithë territorin e vendit, ku qytetarët të shprehin, demokratët, por dhe qytetarët të debatojnë, të propozojnë, të kritikojnë, të sugjerojnë ato që mendojnë për këtë situatë. Zoti Berisha, dhe diçka të fundit, ju thatë që çdo gjë që zhvillohet jashtë Partisë Demokratike është nul, nuk ka asnjë vlerë për forcën tuaj. Ju në vitin 2021 kur nisët foltorën tuaj, e bët brenda strukturave apo jashtë strukturave? E bëra brenda strukturave për faktin se kreu i strukturave kishte tradhtuar kauzën e mbar demokratëve. E bëra për të shpëtuar Partinë Demokratike nga kontrolli mafioz i Edi Ramës dhe të tjerëve dhe i sorosianëve. E bëra sepse Edi Rama i kishte hapur 2 procese Lulzim Bash Osman, njërin për Toyota Yaris, tjetrin për Nik Muzinin, dhe çonte Angela Gaçin dhe agradonte, si donte, njërë kaq, njërë aq jam topo. Atë e bëra për të shpëtuar forcën kryesore politike të opozicës nga kontrolli mafioz i Edi Ramës. Por dhe ndoshta kjo çfarë po ecë me logjikën tuaj, mos ndoshta po bëhet për të shpëtuar Partinë Demokratike, duke qenë se ju keni 30 vite në forcën që keni krijuar dhe duke mbajtur këtu të paktën edhe sipas listave, u tha dhe demokratët dje në takim, njerëz të cilët i kanë shkëputur lidhjet me qytetarët. Jo, nuk kam 30 vite, unë jam modeli dorëheqjes në Shqipëri. Kam dhënë dorëheqje si president Republike, kam dhënë dorëheqje si sekretar partije, kam dhënë dorëheqje si kryeministër i vendit.
kam drejtuar opozit, pastaj kam dalë pothuajse thjesht një deputet i thjesht. Jo, nuk është ashtu. Unë përsëri po luftoj në një mision, në kushte shumë të vështira, mbrojtjen e votës qytetarëve shqiptar, ajo është realizuar në atë konceptin që kam unë për mbrojtjen e votës, tani vazhdoj misionin për të përmbysur së bashku me shqiptar, për të motivuar shqiptar të çlirohen nga kjo diktaturë. Kaq. Mirupafshim.